Ina Kolçaku ka folu për eksperiencën e saj në Dancing with the Stars. Gjatë intervistës ajo ka komentuar dhe jurim për mënyrën se si ata vlerësojnë duke u shprehur ndë të tjera se Valbona prish balancën, ndërsa Olta ka një problem të madh. Valbona tenton të bëjë një balancë e roli i saj është të bëjë balancën dhe gjithmonë e prish atë. Lori mua më pëlqen shumë në juri, mendoj që është një pozicion i merituar, po nuk mendoj që po justifikon pozicionin. Unë mendoj që Iliri shkon në shtëpi dhe thot, unë do ta bëj kështu dhe live del në origin, dhe këtë gjë e respektoj se edhe unë ashtu jam. Mendoj që nuk i shpëton të marrjes së vëmendjes dhe egocentrizmit të tij dhe kur është duke folur për të tjerët. Olta është shumë fani dhe mendoj që çdo juri duhet të ketë një Olta, por Olta ka një problem shumë të madh. E di se çfarë duhet të thot, por nuk e mbron dot atë që thot, shprehet më tej aktivist jam.